Me ardhjen e telefonave inteligjent, erdhi rritja e selfieve të shpërndara çdo ditë nga miliona persona që kërkojnë like në mediat sociale. Por një studim i vogël i ri sugjeron se ndryshe nga fotot e bëra me kamera të rregullta, selfit e smartphoneve shtrembrojnë tiparet e fytyrës në një mënyrë jo shumë të këndshme, dhe ato rezultate jo tërheqëse mund të ushqejnë dëshirën për kirurgji plastike. Mediat sociale kanë quar në një rritje të kërkesave për kirurgji plastike nga pacientët për shkak të rritjes së ndërgjegjësimit për pamjen e tyre, shpjegon autorja e studimit Dr. Bardia Amirlak. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Është një trend që ka nisur nga viti 2014, shtoi Amirlak, një profesor i kirurgjisë plastike në qendrën mjekësore jugperëndimore të Universitetit të Teksasit në Dallas. Ky zbulim u bazua në punën me 23 gra dhe 7 burra, të cilët të gjithë dolën vullnetar për t'i bërë fotot e tyre në tre mënyra të ndryshme. Pjesëmarrësit varionin nga mosha 24 deri në 62 vjeç, në një moshë mesatare 34 vjeç. 7 prej tyre kishin kryer më parë një operacion estetik ose kishin kryer procedura që përfshinin injeksione kozmetike. Një fotografi jo selfie është bërë me një aparat fotografik standard i vendosur rreth 5 metra larg çdo subjekti. Por dy fotot e tjera ishin selfie me smartphone. Njëra është marrë në një distancë prej 30 cm për të pasqyruar selfie-t e marra me bryl të përkullur, ndërsa tjetra është bërë në gjysë metra distancë. Ne zbuluam se gjatësia e hundës në selfie ishte më e gjatë në krahasim me fotografinë e rregullt klinike, dhe raporti i bazës së hundës me gjerësinë e fytyrës u ul në selfie. Ndërko gjatësia e mjekrës ishte më e shkurtër në selfie, krahasuar me fotografinë klinike, tha Amirlak. Krahasuar me një imazh standard portreti, selfie 12 inch bën që hunda të dukej 6.4% më e gjatë, ndërsa selfie 18 inch prodhonin hund që dukeshin të ishin 4.3% më të gjata.